Vala e të nxehtit saharian do të vijojë të mbajë të mbërthyer vendin ton edhe gjysmën e parë të muajit gusht. Temperatura do të mbajnë vlera shumë të larta deri të mërkurën e javës së ardhshme, ndërsa gjysma tjetër e saj do të pasohet me një rënje të lehtë të tyre me 2 deri në 3 gradë Celsius. Është regjistruar këtë ditë, pra 43 gradë ka thyer rekordin qyteti i Gjirokastrës me një vlerë shumë të lartë, dhe theksoj këto janë vlera që janë regjistruar në hije, pasi perceptohet 70 gradë më tepër se sa vlerat. Por edhe ditën e djeshme, le të themi të gjitha qytetet kanë kaluar mbi 41 gradë, përsa ditën e diel do të pritet të intensifikohet më tej një bartham shumë nxehtë dhe masë ajrore, do të rikthehet në vendin tonë, temperaturat mbetet të larta, këtu e kanë fjalën e tyre, do të kalojnë dhe parashikohet të kalojnë sërish vlerat 43 gradë. Një pjesë e mirë e territorit, qyteti Elbasanit, qyteti Shkodrës, qyteti Gjirokastrës për shkak të pozitës gjeografike do të kemë vlera shumë të larta. Është një nxehtë që po zgjat në kohë dhe mund ta quajmë të nxehtin më të madh të kësaj vere në territorin e Shqipërisë krahasuar dhe me vitet që kemi lënë pas. Sinoptikanët sqarojnë se nxehti në këtë fund korriku dhe fillim gushti do të ndihet në të gjithë vendin gjatë mëngjeseve dhe darkave. Pas datës 9 gusht parashikohen rreshje, por temperaturat do të vijojnë të jenë të larta. Pas datës 5 gusht do të kemi një le të themi një frymarrje të lehtë. Këto masa do të kurren, më tej do të zbresin në shtetin e Greqisë, aty do të jetë ky nxehti saharian dhe do të kemi një rënje të temperaturave me 3-4 gradë, por mbeten vlerat e larta. Duke rikthyer sërish pas datës 8-9 gusht do të kemi sërish të vlerat larta mbi 40 gradë, edhe pse do të ndryshojnë kushtet, do të kemi edhe një sistem vranësirash, pra pritet këtë vranësira, nuk do të jetë i kthjellët, moti po sërish i nxehtë do të kthehet. Rënja e temperaturave do të ndihet pas datës 12 gusht dhe kjo parashikohet të jetë periudha e largimit të kësaj mase përvoluese, që ka mbërthyer vendin tonë nga 26 korriku, që përkon me fillimin e kësaj jave.